Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Alhamdulillah. Zoti madhrishëm edhe gjematit të Regjinas i dha mundësi të ndërtojë xhamin e tyre. Mashallah, xhamia është shumë e bukur. Aktualisht, numri i antarëve të xhamatit, duke përfshirë edhe rrethet, është 160 veta. Afërsisht. Në sallat e kësaj xhamie, siç më kanë treguar, 400 veta mund të falin namaz. Dhe nëse përdoren edhe ambientet e tjera kur ka nevojë, mund të shtohen edhe 100 veta. Kjo do të thotë se aktualisht kjo xhami është 3 herë më e madhe se sa numri i antarëve të xhamatit këtu. Më është thënë se shpenzimet e ndërtimit të kësaj xhamie i ka hequr xhamati vendas. Pjesërisht janë në formë premtimesh. Madje më thanë se shpenzimet që janë bërë deri më tani në formë të hollash, për 1/3 e tyre 2 antarë të xhamatit vendas e kanë marrë përsipër. Njëra prej tyre është Eveja e Kur projekti i xhamis do të hynte në fazën e ndërtimit dhe xhamati kontaktoi kontraktor të ndryshëm ndërtimi, edhe tenderi më i lirë që kishin gjetur
ishte 2.8 milion dollar dhe me shpenzimet e tjera i gjithë projekti i ndërtimit të xhamisë do të shkonte 3.5 milion dollar. Por shpenzimet që janë bërë gjithsej për ndërtimin e kësaj xhamie kanë shkuar në 1.6 milion dollar. Tani, një njeri materialist do të habitet se si mund të ketë ndodhur kjo. Si mundet që xhamia u ndërtua në më pak se gjysmën e shpenzimeve të tenderit më të lirë që kishin dhënë kontraktorët? Sigurisht, një njeri që është dhënë vetëm pas kësaj bote nuk e bën dot këtë llogari, sepse ai nuk di çka do të thotë sakrificë dhe se çfarë standardesh të sakrificave ka ngritur xhamati i Hazret Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Por kjo është natyra e xhamatit kudo, që sakrifikojnë kohën dhe pasurinë dhe jetën e tyre. Qofshin ahmedianët e Pakistanit, që sakrifikojnë jetën dhe pasurinë e tyre. Qofshin ahmedianët e Afrikës, që nëse nuk kanë pasuri, sakrifikojnë kohën e tyre, madje japin gjithçka që kanë për ndërtimin e xhamive dhe për punët e tjera të xhamatit. Qofshin ahmedianët e Indonezisë, ose të vendeve të Evropës, ose të Kanadas që janë këtu, ose të cili do vendi tjetër të botës. Zoti i Madhrishëm të gjithëve po u jep mundësinë e sakrificës. Kjo për arsye se ata pëlqimin e Zotit të Madhrishëm e kanë bërë qëllim të jetës së tyre. Si që thash, kemi kursyer më shumë se gjysmën e parave të xhamatit që do të shpenzoheshin për ndërtimin e kësaj xhamie. Kjo ndodhi për shkak se 3 vëllezër ahmedian që merren me ndërtim dhe që janë kontraktor, vullnetarisht dhanë shërbimet e tyre dhe në këtë mënyrë kemi shpëtuar këtë shumë parash. Bashkë me ta punuan vullnetarisht edhe anëtar të tjerë. Këtyre 3 vëllezërve ju bashkua edhe një kontraktor tjetër që pikrisht gjatë periudhës së ndërtimit të xhamisë erdhi këtu nga Toronto. Dhe si duket, Zoti i Madhrishëm për këtë arsye e kishte sjell këtu, sepse ai kishte mbaruar punën në Toronto. Pra, këta të gjithë së bashku e realizuan këtë detyrë dhe siç ju thash, shërbyen edhe vullnetar të tjerë përfshi të rinj dhe pleq vendas, që ishin nga Regina, Saxton, Calgary, Edmonton, madje edhe nga Toronto. Përveç pjesës së punës për të cilën ne nuk kemi profesionist, të gjitha punët e tjera i bën këta kontraktorë dhe vullnetar. Vullnetarisht. Kontraktorët që punojnë vetëm për të fituar botën nuk mund ta imagjinojnë këtë gjë. Por këta kontraktor ahmedian nuk e kursyen as paran e as kohën e tyre për hir të Zotit. Gjithashtu, edhe gratë dhanë shërbimet e tyre të vyera. Ato, përveç se gatuanin ushqim për vullnetarët, zellshëm morën pjesë në sakrificat financiare dhe në këtë mënyrë edhe ato u bën pjesë të këtij kontributi madhor. Më thanë se këta vullnetar kanë punuar rreth 41.500 orë për të ndërtuar këtë xhami. Disa kanë punuar pa menduar se po i jepnin 5 ditët e javës ose po punonin 8 orë çdo ditë. Më merr mendja që disa prej tyre kanë punuar orë të tëra dhe natë e ditë vazhdimisht, pa i llogaritur ditët dhe kohën.
Kjo është ajo frymë që, siç ju thash, e gjeni tek ahmedianët kudo në botë. Nga njëra anë ekzistojnë disa muslimanë që po përhapin terror në emër të Islamit, dhe nga ana tjetër ka muslimanë ahmedian, të cilët pavarësisht se jetojnë në vendet e zhvilluara ku prioriteti i njerëzve është bota dhe zhvillimi material, po sakrifikojnë pasurinë dhe kohën e tyre për të ndërtuar shtëpinë e Allahut. Kjo sepse këta të fundit besojnë në fjalën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili tha: ai që ndërton shtëpinë e Allahut, ndërton një shtëpi për vete në xhenet. Dhe kjo ndodhi sepse shërbëtori më i sinqert i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam i kësaj kohe u ka thënë: ndërtoni xhami për të përhapur mesazhin e bukur të Islamit dhe për t'i treguar botës fytyrën e vërtet dhe të bukur të Islamit. Andaj, sakrificat tona në ndërtimin e xhamive synojnë ta fitojnë pëlqimin e Zotit të Madhërisëm. Nga njëra anë, dhe nga ana tjetër ti largojnë keqkuptimet dhe dyshimet rreth Islamit që janë krijuar në mendjet e njerëzve, e ti tregojnë botës që xhamitë e muslimanëve dhe mësimet e Islamit nuk shkaktojnë trazira në botë, përkundrazi, janë mjete për mbarsinë e botës edhe të ahiretit. Janë mjete për të vendosur dashurinë e Zotit në zemrat e njerëzve dhe për të përmbushur detyrimet ndaj tij, dhe gjithashtu janë mjete për të përhapur dashurinë ndaj njerëzve dhe për të përmbushur detyrimet ndaj tyre. Me ndërtimin e kësaj xhamie, xhamati i Kanadas arriti që për herë të parë të ndërtonte një xhami me aksione vullnetare, duke kursyer shumicën e parave të xhamatit. Punë të tilla në xhamat bëhen në shumë vende të tjera të botës, por këtu është bërë për herë të parë. Zoti i Madhërisëm i shpërbleft të gjithë sakrifikuesit, burra e gra, qofshin ata që sakrifikuan kohën e tyre, qofshin ata që sakrifikuan paratë e tyre dhe që dhanë shuma të mëdha, dhe ata që premtuan të japin. Zoti ju ashtoft bereqetin pa mas në paratë dhe në jetën e tyre. Gjithmonë mbani mend që xhamia është shumë e rëndësishme për ne, për edukimin dhe për tabligh. Prandaj unë i thash Amir Sahibit të Kanadas, për presidentit të Xhamatit Muslimanëve të Kanadas, që të ndërtoni xhami të vogla, por duhet të keni xhamin në çdo xhamat, në çdo vend. Më tha Amir Sahibi që tani e tutje ata kështu e kanë menduar, edhe përpjekja e tyre do të jetë që të ndërtojnë xhami të vogla, por të jenë të shumta. Por unë dua t'ju them se pavarësisht se të ndërtojmë xhami të vogla, pra kemi bërë program që të ndërtojmë xhami të vogla, ne nuk kemi mjete kaq shumë që të ndërtojmë me shpejtësi xhami në çdo vend. Dhe për këtë arsye, kjo traditë që keni nisur, tradita e aksioneve vullnetare për të ndërtuar xhami, është një traditë shumë e bukur. Edhe duhet ta vijoni këtë. Dhe sa të keni mundësi, përpiquni të kurseni parat e xhamatit. Një vend duke treguar rëndësinë e ndërtimit të xhamisë, Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam thot:
Në këtë kohë, xhamati ynë ka nevojë për shumë xhami. Xhamia është shtëpia e Allahut. Kur ndërtohet xhamia jonë në ndonjë fshat ose qytet, besoni se atje është vendosur themeli i përparimit të xhamatit. Nëse ka ndonjë fshat atë qytet ku nuk ka shumë musliman ose ku dëshironi ta përhapni Islamin, ndërtoni një xhami atje. Zoti vetë do të sjellë musliman atje. Por ka një kusht. Pra, Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot se ka një kusht, edhe këtë duhet ta kemi parasysh. Thot, niyeti duhet të jetë i pastër në ndërtimin e xhamisë. Xhamia të ndërtohet vetëm për hir të Allahut dhe nuk duhet të përzihet asnjë lloj interesi vetjak dhe asnjë sherr në të. Atëherë Zoti e bekon atë. Pra, ne duhet përpiqemi për ta përmbushur këtë dëshirë të Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe gjithashtu duhet ta kemi parasysh edhe kushtin që ai na ka parashtruar, që thot se duhet të kemi sinqeritet të plot dhe nuk duhet të ndërtojmë xhami me zell të përkohshëm. Si është sa për të mbaruar xhamin, por duhet të kemi parasysh edhe qëllimin e ndërtimit të saj. Nuk duhet të ndërtojmë xhamin për sy e faqe të botës. Nuk duhet të ndërtojmë xhami për të treguar që kaq shumë kemi sakrifikuar dhe kaq shumë kohë kemi dhënë, ose thjesht për të garuar me ndonjë xhamat tjetër. Jo. Xhamin duhet të ndërtojmë vetëm për hir të Allahut. E si që thash, ata 3 vëllezër edhe pastaj të cilëve ju bashkua edhe i katërti, pra kontraktorët, i cili mori pjesë më shumë në këtë ndërtim, ai më takoi mua dje edhe ishte shumë i gëzuar që Zoti i dha mundësi të jepte kontribut në këtë punë. Tani Zoti i dha tendera të mëdha. Zoti i Madhrishëm nuk e lë askënd pa shpërblyer. Dikë e shpërblen shpejt, dikë më vonë. Madje këta vëllezër, njëri prej tyre, Mansur sahibi, më tha se një djalë që punonte këtu edhe që u regjistrua në fakultet dhe refuzoi të punonte. Dhe ai një ditë pa në ëndër që i thuhet të shkonte te kontraktorët sepse ata kishin nevojë për të. Ai më njëherë i kontaktoi edhe erdhi përsëri për të punuar. Edhe kur erdhi, i u vështirësua akoma më shumë gjendja financiare e shtëpisë. Bashortja një ditë i tha se nuk kemi para për të ngrënë. Të njëjtin ditë ose një ditë më vonë erdhën njerëzit e zyrës së tatim taksave dhe i dhanë një shumë parash, duke thënë se ju kishin marrë tepërt. Një ditë më vonë i erdhi një shumë tjetër nga Child Benefit, edhe kështu brenda pak kohe i erdhën 13 ose $14,000. Pra, nëse njëti është i pastër, Zoti patjetër që e shpërblen. Edhe në Afrikë njerëzit kanë ndërtuar xhami shumë të mëdha. Unë mbaj mend kur kam qenë në Afrikë para shumë vitesh, edhe kam jetuar pak në një fshat që quhet Temale, dhe aty kishim një xhami shumë të vogël, e cila ishte prej tulla dheu, dhe xhamia ishte suvatuar nga brenda dhe nga jashtë, gjoja për ta forcuar atë. Edhe pasi u bëra kalif, edhe kur bëra vizitën e parë në Afrikë, edhe në Gan, shkova edhe në Temale. Pash që aty ishte një xhami 2 katëshe, shumë e madhe. 3 herë më e madhe se sa kjo xhamia juaj. Aty ishin edhe zyrat, edhe më thanë se gjitha të xhami e kishte ndërtuar një njeri i vetëm. Të gjitha shpenzimet ai kishte hequr, edhe këto shpenzime nuk ishin të lehta për të. Ai këto i bëri për 4 vjet.
pak nga pak, sepse ai kishte premtuar se vetëm ai do ta bënte këtë, dëshironte ta bënte këtë. Pra kjo është fryma e Ahmedianëve kudo. Edhe te afrikanët. Afrikanët, njerëzit ndoshta mendojnë se nga që janë të varfër, janë lakmitar, por nuk është kështu. Kur ata gjejnë para, ngrejnë standard të tillë të sakrificës që rrallë e shikon. Kjo është fryma e antarëve të xhamatit që të ndërtojnë shtëpi të Allahut edhe të sakrifikojnë për të. Në Pakistan ne nuk mund të ndërtojmë dot xhami. Njerëzit me shumë shqetësim më shkruajnë dhe më thonë që të lutem që edhe ata të kenë xhami. Nuk mund të ndërtojnë xhami për shkak të ligjit. Edhe më shkruajnë të paktën të kemi një sallë ku të mund të mblidhemi për namaz. Edhe këtë nuk e bëjnë dot. Nuk mund të flitet për një minare apo për një kupol. As një mihrab të thjesht nuk mund të ndërtojnë dot. Madje në disa zona ka kaq shumë shtrëngime sa që xhamati nuk mund të ndërtojë as një ndërtesë në drejtim të kibles. Megjithatë, shikoni se si Zoti i Madhërisëm jashtë Pakistanit po na bekon. Dhe kaq shumë po na begaton që është përtej imagjinatës dhe përpjekjeve tona. Këto janë bekimet e Zotit. Kështu Zoti po na bekon duke për të ndërtuar xhami. Kështu që ne duke i parë këto bekimet e Zotit të Madhërisëm, duhet të mbushemi me ndjenja falënderimi. Dhe edhe ju që banoni këtu, që keni ndërtuar këtë xhami, duhet të përpiqeni që ta falenderoni Zotin e Madhërisëm sa më shumë, sepse ju ka dhënë mundësi të ndërtoni këtë xhami. Një shtëpi e cila është shtëpi e Allahut. Edhe këtu do të adhurohet Zoti i vetëm. Padyshim, kjo shtëpi është e Allahut, por ai, pra Zoti, nuk na ka mundësuar ta bëjmë këtë shtëpi për dobinë e tij. Dobia e kësaj shtëpie do të jetë e atyre që e ndërtojnë dhe që vinë në këtë. Për këtë arsye, kjo është një mirësi shumë e madhe e Zotit Madhërisëm, për cilën ne sado që ta falenderojmë atë është pak. Dhe si duhet ta falenderojmë Zotin për ndërtimin e xhamisë, është pikërisht ajo që përmendet në ajetin që kam recituar në fillim. Allahu i Madhërisëm thot, përkthimi i këtij ajeti është që xhamit e Allahut i ndërtojnë vetëm ata që besojnë në Allahun dhe në ditën e ahiretit, që ngjallërojnë namazin, që japin zakatin dhe që nuk friksohen nga askush përveç Allahut. Ka mundësi që këta të udhëzohen. Pra, besimi në Allahun dhe në ditën e ahiretit janë kushte themelore për të qenë besimtar dhe musliman. Dhe pas këtyre dy kushteve, Zoti tha që ata që e ngrejnë namazin, pra e gjallërojnë namazin. Çfarë është ngritja e namazit? Që të falësh 5 vaktet bashkërisht me xhamat. Pra, në Kur'an, porosia që përmendet që ta ngresh namazin është do të thotë që të falësh namazin me xhamat. Dhe pastaj porosia tjetër është që të japësh zakat. Çfarë është zakati? Zakati është që të japësh paratë e tij në rrugën e Zotit dhe të pastrosh ato. Me bekimin e Zotit, Ahmedianët në këtë fush janë të përparuar. Por në faljen e namazeve, edhe sidomos në namazet me xhamat, ka nevojë që të kujdesen më shumë.
Kjo është diçka thelbësore që duhet ta keni parasysh. Në lidhje me zakatin duhet të them edhe diçka, që një zakat është ai përgjithshëm që i aplikohet për të gjithë ata që kanë para të shumta, që mbajnë para për një vit në bank, që kanë flori, argjend, disa bujq përfshihen këtu, dhe ata që kanë ferma të mëdha gjithashtu obligohen të japin zakat. Në zakat përfshihen edhe gratë që kanë flori, dhe gjithë këta duhet të japin një përqindje të saktuar që në ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam në formë zakati. Në lidhje me zakatin duhet të them edhe diçka, që gratë tona, pra gratë ahmediane, duhet të kushtojnë rëndësi kësaj pike. Ja, kur kam ardhur këtu, kam takuar shumë familje dhe kam parë vajzat dhe gratë që kur kanë ardhur këtu u janë përmirësuar gjendjet financiare, dhe ato kanë flori, stoli, byzylyk të mira në duart e tyre i kam parë. Shumë mirë, askush nuk i pengon. Është bukuri që Allahu i Madhrishëm ju ka lejuar, por ju jeni të detyruar të paguani edhe zakatin e tyre. Pastaj në zakat përfshihen edhe ato sakrificat financiare që ju jepni për hir të Zotit, për të përhapur mesazhin e Islamit. Dhe për të përmbushur detyrimet ndaj njerëzve. Në këtë kohë Allahu i Madhrishëm xhamatin e Ahmedia e ka bekuar, i cili përpiqet maksimalisht për të përhapur me Islamin, edhe për të ndërtuar xhami, për të ndërtuar shtëpi misioni, për të organizuar misionarët, për të ndërtuar shkolla e spitale. Në këtë jetë, pas porosia që vjen është që këta njerëz nuk i friksohen askujt tjetër përveç Zotit të Madhrishëm. Nëse do të kemi frikë ndaj Zotit të Madhrishëm, vetëm atëherë mund të shpëtojmë nga likësit. Sidomos në këto vende ku në emër të lirisë janë përhapur një sër likësish, njeriu nuk shpëton dot pa pasur frikë ndaj Zotit. Mbani mend që frika ndaj Zotit është shumë e nevojshme, dhe është pikërisht frika ndaj Zotit është takva. Dhe në lidhje me takvan, Kurani i Madhrishëm ka plot ajete. Prandaj, nëse do të veproni sipas këtyre porosive, atëherë sipas këtij ajeti, thot Zoti që do të jeni të udhëzuar në sytë e Allahut. Atëherë do të jeni nga ata që përmbushin qëllimin e ndërtimit të xhamisë. Këto janë vepra, dhe ky është besimi dhe qëndrimi në besim, i cili në fakt përbën edhe qëllimin e ndërtimit të xhamisë. Edhe kjo pikërisht është ajo që juve ju bën mirënjohës të Zotit të Madhrishëm, dhe jo thjesht të gëzoheni që kemi ndërtuar një xhami edhe do vim nga njëherë për të falur namaz këtu, edhe në vend që të keni frikë ndaj Zotit, më shumë keni frikë ndaj njerëzve dhe t'i japni përparësi lakmive të kësaj botës dhe duke lënë detyrimet ndaj fesë, atëherë kjo punë juaja mund të jetë një sevap i përkohshëm, por nuk mund të tërhiqni bekimin e përhershëm të Zotit të Madhrishëm. Prandaj Allahu i Madhrishëm thot që xhamit në të vërtetë i ndërtojnë ata të cilët janë të fortë edhe për nga besimi, edhe për nga bindjet, por edhe për nga veprat e tyre. Më së pari, përgjegjësia është e përgjegjësve dhe të xhamatit dhe të organizatave ndihmëse, që ata ta
mbushin këtë xhami me pjesëmarrjen e tyre, pasurinë dhe kohën që ka sakrifikuar xhamati këtë duke ndërtuar këtë xhami, duhet të jetë e vlefshme edhe për këtë përgjegjësit, sidomos edhe të gjithë ahmedianët, duhet të përpiqen bashkërisht dhe të përpiqeni bashkërisht që kjo xhami që sot është 3 fish i më i madh se sa numri juaj, ta zvogëloni. Edhe xhamia do t'ju zvogëlohet atëherë kur do të rritet numri i antarëve, numri i xhamatlive. Për të rritur numrin e antarëve të xhamatit, padyshim ju duhet të bëni rimi për ndërtimin e xhamisë, mund të jetë në këtë mënyrë që ju të përhapni mesazhin e Islamit të vërtet, mesazhin e Ahmediatit tek çdo banor i kësaj zone. Dhe kjo jo vetëm që do të jetë mirënjohje ndaj Zotit të Madhërisëm, por është edhe një shërbim ndaj njerëzve, është e drejta e këtyre njerëzve që ta dinë rreth Islamit të vërtet. Është e drejta e tyre që ju t'i nxirrni ata nga dhumi i botës edhe t'i tregoni fytyrën e bukur e të vërtet të krijuesit. Sot shumica e njerëzve mendojnë që përparimi është që të përhumben pas këtyre dritave të përkohshme të kësaj bote, por ata nuk e dinë se për te këtyre dritave të përkohshme qëndron një errësirë i plot, në të cilën ata do të fundosen. Në një situatë të tillë është detyra e antarëve të xhamatit që t'i tregojnë botës rrugën e përfundimit të ndritur, e t'u tregojnë njerëzve që kjo dritë është që po shikoni ju është e përkohshme, dhe për te kësaj edhe drita e vërtet është ajo që vjen me adhurimin e Zotit të Madhërisëm dhe me adhurimin në mënyrë vetmohuese. Dhe kjo mund të ndodh atëherë kur ne vetë të shqetësohemi më shumë për ahiretin se sa për botën. Ne mund t'i tregojmë botës atëherë kur ne do të shikojmë në radh parë vetveten tonë. Ne të shqetësohemi për ahiretin tonë, atëherë mund t'i tregojmë njerëzve dritën. Nuk mjaftojnë vetëm slogane për dashuri që ngrejmë nga ne, por do të ndodh atëherë kur ne do të përmbushim detyrimet e njëri tjetrit. Kjo do të ndodh atëherë kur ne do të ngrejmë standardin ton të adhurimit, edhe do të tërheqim dashurinë e tij dhe madje çdo fjalë dhe çdo vepër jona që ne shfaqim me dashurinë ndaj Zotit, duhet të jenë të plota me dashurinë edhe ndaj njerëzve. Ata që na shikojnë nga larg edhe marrin përshtypje nga sloganet tona, nga fjalët tona, dhe që ndikohen nga mësimi i vërtet i Islamit që ne paraqesim, le të mos thonë kur të na afrohen që ju nga larg ishit bukur, por nga afër nuk jeni të tillë. Kemi nevojë që ne të bëjmë këtë botë parajs për të arritur parajsën e ahiretit. Edhe këtë duhet ta bëjmë edhe me adhurimet tona dhe edhe me veprat tona. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: kur të kaloni nga kopshtet e xhenetit, hani e pini diçka prej tyre. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu ishte aty, ai ka sjell shumë hadithe. Ai thot se e pyeta të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, cilat janë kopshtet e xhenetit? Ai tha,
xhamit janë kopshtet e xhenetit. Më pas e pyeta, o i dërguari i Allahut, çka do me thënë që të ham e pim nga kopshtet e xhenetit? Ai mu përgjigj, të përmendesh Allahun, të thuash tasbih, subhanallah, të thuash alhamdulillah, të thuash la ilaha illallah, dhe të thuash Allahu akbar. Të gjitha këto janë ushqime edhe pije të xhenetit. Pra, bashkë me namazet në xhamit, ne duhet ta përmendim, duhet të bëjmë tasbih dhe tahmid, duhet ta madhurojmë dhe të lartësojmë Allahun. Dhe kjo është si thuash të hash frutat e xhenetit këtu. Pra, përmendja e Allahut duhet të na kujtojë që një njeri që e kujton Allahun në këtë mënyrë, ai nuk e shikon vetëm xhenetin e ahiretit, por duke zbatuar porositë e Zotit, duke përmbushur detyrimet ndaj njerëzve dhe duke i sjell veprat e tij sipas porosive të Zotit, edhe këtë botë e kthen në xhenet. Sa të bekuar, sa fatlum janë ata që edhe në këtë botë han frutat e xhenetit dhe edhe në botën tjetër fitojnë pëlqimin e tij, pëlqimin e Zotit. Këta janë ata të cilët për hir të Zotit ndjekin rrugën e takvas. Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot se në Kuranin famlart, nga të gjitha porosit, më së shumti porosia që vjen është pikërisht ajo e takvas. Arsyeja është se takva është forcë që për të ruajtur nga çdo e keqe, dhe është një lëvizje që vjen në trupin tënd për të shkuar drejt së mirës. Dhe kaq shumë e ka theksuar Zoti për takvan, sepse takvaja është mburoja e nga çdo e keqe dhe është kështjellë e sigurt që të jesh i mbrojtur nga çdo trazir. Pra, nga takva njeriu ruhet nga shejtani. Thot, një njeri me takva shpëton vetvetiu nga shumë gjëra të kota dhe të rrezikshme, të cilat njerëzit e tjerë përfshihen edhe përfundojnë deri në shkatrim. Çdo kush duhet të mbajë mend që këto shembuj të sakrificës që po tregoni, duhet t'i mbani të qëndrueshme përmes takvas. Pra, duhet t'u jepni këtyre shembujve qëndrueshmëri përmes takvas, në mënyrë që këto sakrifica të mos mbeten të përkohshme. Si që thash që detyra e kësaj sakrifice, pas kësaj sakrifice është falënderimi, edhe ai do të bëhet me tabligh. Pas ndërtimit të kësaj xhamie, shumë njerëz vetvetiu do të tërhiqen pas xhamis, vetvetiu do të interesohen për të ditur se kush jeni ju, kush janë ahmedianët që jetojnë këtu. Dhe atëherë çdo ahmedian ka përgjegjësi për të treguar fjalën dhe veprën e tij, sepse ai do të bëhet shkak i udhëzimit të tjerëve. Prandaj gjithë banorët e kësaj zone që vijnë në këtë xhami kanë përgjegjësi të madhe, dhe për këtë arsye të gjithë prej jush duhet të jeni shembuj. Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu sallam thot, antarët e xhamatit ton duhet të jenë shembuj. Ai që duke qenë në xhamatin ton tregon një shembull të keq, ose dobësohet, tregohet i dobët në besim apo në vepra, ai është mizor, thot Mesihu premtuar Islam. Thot, sepse ai e njollos gjithë xhamatin dhe edhe mua më vën në shënjestër të akuzave. Shembujt e këqij ngjallin urrëtie tek të tjerët dhe shembujt e mirë i tërheqin njerëzit. Ai thot që disa njerëz më shkruajnë dhe më thonë se
unë edhe pse nuk jam ahmedian, nuk jam antarësuar në xhamatin tuaj, por kam takuar disa nga antarët e xhamatit tuaj, edhe mendoj se mësimet e këtij xhamati padyshim duhet të jenë të pastra, sepse njerëzit janë të mirë. Edhe mua më shkruajnë shumë njerëz, edhe më takojnë, edhe më thonë se kemi takuar shumë ahmedian të ndryshëm, edhe ne e kemi kuptuar që mësimet tuaja bazohen mbi paqen dhe mbi dashurinë. Pra këtë duhet ta vijoni dhe këtë mësim duhet ta përhapni. Dhe këtë mësim në mënyrë të përhershme ta ktheni në veprat tuaja. Kjo është detyrë e çdo ahmediani. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thotë: edhe Zoti i Madhërisëm mban një defter të veprave të njerëzit, pra një ditar ku shkruhen të gjitha veprat. Edhe për këtë arsye, edhe njeriu duhet të analizojë gjendjen e tij dhe duhet të mbajë një defter të jenë. Pra Zoti i mban llogari, mirë po, edhe besimtari duhet të bëjë llogari për veprat e tij, se a kam punuar mirë apo a kam punuar keq. Thot, edhe njeriu duhet të bëjë një defter të veprave të tij, edhe të reflektojë. Pra, nuk mjafton vetëm që të numërosh veprat e tua apo të mira apo të këqija, por të reflektosh që sa shumë ke përparuar në mirësi. A jemi në të njëjtin vend sot ku kemi qenë dje? Mesiu premtuar Islam thot: e sotmja dhe e nesërmja nuk duhet të jetë e barabartë për njeriu. Nëse ato janë të barabarta, atëherë ai njeri është në humbje. Pra nuk duhet të gëzohemi që sot kemi bërë sakrifica, por Mesiu premtuar Islam thot që nesër hapi ynë duhet të jetë përpara se sa sot. Nëse nuk është kështu, atëherë thot ne jemi në humbje. Mesiu premtuar Islam thot: nëse nëse njeriu beson fuqimisht në Zotin e Madhërisëm, ai kur nuk shkatërrohet. Madje vetëm për të mund të shpëtojnë miliona njerëz të tjerë. Për këtë arsye sot, për ta shpëtuar botën, ahmedianët e kanë për detyrë ta shpëtojnë botën. Por për këtë kushti është që hapi ynë duhet të jetë përpara. Mesiu premtuar Islam thot që shumë jetë mund të shpëtojnë për hir të jetës së një njeriu. Dhe për këtë arsye është detyra e ahmedianëve dhe është përgjegjësi shumë e madhe që ata të shpëtojnë botën, atë botë e cila po e harron Zotin. Disa njerëz, ka edhe njerëz të mirë për nga virtytet që nuk, edhe pse nuk ndjekin fen, por kanë virtytet e zakonshme, i kanë të mira, takojnë me njerëz me mirësi, kujdesen për njëri tjetrin e të tjera, por nga ana tjetër në emër të lirisë moralisht ata kanë degeneruar. Edhe ligji i mbështet ata, u jep mbrojtje. Pra bota e ka harruar tërësisht Zotin e Madhërisëm. Në një kohë të tillë, ne që kemi hyrë në bejtin e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, edhe ne nëse do t'i harrojmë vlerat tona, do ta harrojmë Zotin e Madhërisëm, do t'i harrojmë moralin e Islamit, edhe do të zbrapsemi, atëherë kush do ta përmirësojë botën? Padyshim që Zoti i Madhërisëm i ka bërë premtime Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam. Ai padyshim do t'i sjellë njerëz të tjerë, por le të mos ndodhë që ne të privohemi nga ky bekim. Për këtë arsye, çdo ahmedian ka përgjegjësi që, siç thotë edhe Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, që duhet të analizojë veten e tij në mënyrë që ne ta përmbushim përgjegjësinë tonë në mënyrën më të mirë. Le të mos gëzohemi që kemi ndërtuar xhami. Synimi ynë duhet të jetë që ne
të sjellim sa më shumë njerëz, ne të shtojmë numrin e njerëzve që përulen përpara Allahut dhe që vinë nën flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo nuk mund të ndodhë derisa hapi ynë çdo ditë do të jetë përpara. Çdo kush nga ne, edhe për tanët, edhe për të tjerët, të jetë shembull. Askush nga ne të mos jetë lëndues për të tjerët, madje të jetë mëshirë për të tjerët. Mesiu Premtues Islam thot, duhet që çdo kush nga ju, edhe për veten, edhe për fëmijët e vet, edhe për bashortën e vet, edhe për të afërmit, edhe për shokët e vet, edhe për mua, të jetë mëshirë. Le të mos i jap askush mundësinë e akuzave kundërshtarit. Kështu që ne gjithkush nga ne duhet ta ndjejmë këtë dhimbje të Mesiut të Premtuar sallallahu alaihi wasallam, dhe të vendosim ato standarde që shkaktojnë nderime për xhamatin dhe për Mesiun e Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Allahu na boft të veprojmë kështu. E nesërmja jon le të jetë më e mirë se sa e sotmja. Pasardhësit dhe fëmijët tanë të jenë të bindur që sakrificat që kanë dhënë prindërit e tyre, punët që kanë bërë prindërit e tyre për të përhapur mesazhin e Islamit, dhe këshillat që prindërit e tyre u kanë dhënë janë përbëjnë pasurinë e vërtet. Edhe ata fëmijë pastaj të njëjtën gjë tua bëjnë fëmijëve të tyre, dhe kështu kjo val le të jetë e rrjedhshme. Allahu na bëf që ti tërheqim bekimet e Zotit, edhe ne edhe pasardhësit tanë. Allahu na bëf kështu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.